A nuk është i gjall, a i cili merë frim, a i cili i rreh zemra, a i cili i shojnë syt, a i cili i dëgjin veshët, i punon trupi, nuk i bie në sejgjë dhe Allahut Azza wa Jall. Nuk e agjeron Ramazanin, nuk e lexon Kur'anin, nuk i kujtot me përmend Allahun, po s'është i gjall ky. Ani se ky merë frim, ani se ky ecë mbi tokë. Ky thuj se është i vdekur. Për atë në një prej rasteve që një dietar e viziton një dietar tjetër dhe kur shkon vendin e tij kur e sheh, kur hyn në fillim të popullit, në fillim të fshatit, i sheh varrezat. Dhe kur i sheh varrezat habitet. I sheh varrezat në fillim dhe e sheh që dikush ka vdek, aty në varrezat e tyre shkruan 3 vite, 5 vite, 7 vite, 4 vite, e kështu me radhë, dhe ky habitet. Subhanallah, po krejt more këto pas kanë vdek herët, a rol dikush për atyre 15-20, krejt pas kanë vdek ja fëmija 3, sigurisht në një luftë e ma dhe i ka marë krejt. Krejt 3 pas kanë vdek, thotë jo, jo, nuk është çështja që këta kanë vdek 3, nuk ka vdek ai 5 vite as 10 vite, po çka, këtu në vendin ton ka qenë adet, dhe ne i kemi regjistru njerë në vareza veç sa kanë qenë të gjallë për dinin Allah të zogjel, jo sa kanë jetu për një me, ajo ti ato vite që ke qenë fmi, ato s'ti kanë logarit, mande ato vite që ti ke qenë gjajljet, ato nuk vlenë, mande ato vite që ti ke kalu ditën në për harame, edhe natën në për klubet natës, ato zvlenë, edhe ato, dikush 2-3 vite, dikush 5-6, dikush 10, e dikush hiqë. A dhe kjo është një rrezik i madh. Muslimani në jetën e tij duhet të jetë aktiv. Muslimani në jetën e tij duhet të jetë i gjallë. Muslimani në jetën e tij duhet të jetë optimist, qoftë nga ana e fesë, po qoftë edhe nga ana e dunjas.